Krishnik Spahiu zbart pasurit me ramënse të 5 politikanëve shqiptarë dhe paralajmëron zhvillime të pushme. Ish kreu aleancës kuqezi Krishnik Spahiu ka bërë një analizë të situatës politike në vend. Spahiu shprehet se Meta Berisha, Kryemadhi, Rama dhe Basha janë padyshim ndër politikanët më të pasur në Ballkan. Ata kontrollojnë disa biznese nga Saranda deri në Kosovë. Ata kanë në pronësi puse nafte, minjera kromi, fshatra turistik, hotele, media, banka, fabrika, troje, pyje, avionet të tjerë, shkrua Spahiu. Mëtej avokati shton, unë kam bindje që populli pret revolucionin e Shqipëris dhe jo rikëthimin e LSI-s. Shqiptarët kërkojnë ndryshim dhe rëzim qeverie, por jo riciklim LSI-e. Postimi i plot. Populli kërkon ndryshimin e qeveris dhe jo rotacion dhe riciklim të LSI-s. Nga Krishnik Spahiu. 30 vjet në politik Ilir Meta, 30 vjet në politik Sali Berisha, 30 vjet në politik Monika Kryemadhi, 22 vjet në politik Edi Rama, 16 vjet në politik Lulzim Basha, këto 5 surate kanë dërruar dhe shëtitur mbi 150 poste dhe kulltuqe me radhë. Zullumi po derdhe dhe kupa nuk mban më. Zemërata e qytetarëve dukshëm nuk lidhet vetëm me vrasjen kriminale të Klodian Rashës, por me arrogancën e pushtetit dhe polarizimin ekonomik ekstrem të shoqërisë. Këta 5 persona janë padyshim ndër politikanët më të pasur në Ballkan. Ata kontrollojnë disa biznese nga Saranda deri në Kosovë. Ata kanë në pronësi puse nafte, minjera kromi, fshatra turistik, hotele, media, banka, fabrika, troje, pyje, avion e të tjerë të tjerë. Ndërkohë centralizimi i pushtetit është ekstremizuar vitet e fundit duke varfëruar jo vetëm popullin e thjeshtë, por dhe militant apo mbështetësit e tyre. Viti 2020 e shndërroi Shqipërinë në tenxhere me presion, pasi Europa ka mbyllur kufit e saj për shkak të pandemisë. Në këto kushte, shqiptarët mbetën të izoluar në kafaz. Dy vjetërisht opozita tentoi të marrë pushtetin me dhunë duke djegur mandate dhe duke djegur institucione, por pasojat ishin të rënda. SBA i hoqi që vizën amerikane liderëve të PD-së dhe LSI, të cilët nuk udhëtuan dot 4 vjet në SBA. Zëvendëssekretari i shtetit Palmer i kërcënoi që s'do i njohë diplomatikisht si parti, por si organizata terroriste. Afro 2 vjet pas zbythjes nga protestat, vrasja e Klodianit i erdhi si dhuratë për prishlindje opozitës, e cila padyshim që do të shfrytëzonte zemërimin e mbar popullit që kërkon ndryshim. Problemi është që opozita nuk mund të drejton të dhunën sepse do të përballet me presionin amerikan. Nga ana tjetër, dorëheqja e ministrit Sander Leshaj nxori bllof Lulzim Bashën, i cili pas 4 vrasjeve në bulevard as nuk dorëzoi policët, as nuk dha dorëheqje, as nuk shkoi për ngushëllim në vdekje. Në këto kushte, Basha, Berisha, Monika dhe Meta duhet të ndisnin zjarin, por duhet të fshinin dorën. Shtypësja e tyre po i arrin pjesërisht qëllimit, por ende nuk i dihet fundit. Unë kam bindje që populli pret revolucionin e Shqipërisë dhe jo rikthimin e LSI-s. Shqiptarët kërkojnë ndryshim dhe rëzim qeverie, por jo riciklim LSI-e.